Hello guys, welcome to the part 2 of reviewing one of the oldest accounts in Europe server. So before the video start, make sure to like and subscribe and comment down below. Se çakom thona vet se di. Tash jesa më lëm te pjesa koleksionit. Ke collection, mos ne do kalojm ke weapons se kena ne. Ço është kjo? Ai scar. Paska scarin, a paska true max. You how much diamond did you take to max this? 10k? Yeah, I think 10k. Oh, you have all the evos. You have all of them, bro. Yeah, all mixed. Pass of Kratos armor. Oh my god. Tash jona për dishim asa ndi kalim pak çu si ten. Shofim kë nuk ka jo se kë ka këto i pasa jo. Kë nuk ka dam çu ne kë nuk. Oh, why you don't use this, bro? I use it, but now I use the emote from Evocans. But why you use this, bro? For buja. For se emocion është të zama më rëpshi për dërke dhe modi që ja ka ndonë falot. This is old, bro, this elite pass dance. Yeah, this and chicken. Chicken wig. Atëherë që në kemi t'i dhe këtu. Tët i pasë të tana zama. Vetëm 3 pas ka. Oh bro, this is rare, bro. This is pre-order, I think. Yeah, I didn't like it. Se ka pëlqyer, bane se ka marrë ozë me më rrëp shpije. Bro, only for 2, you know? 3. I don't want to have all the emotes, you know? Së do me pas këtë ozë me më rrëp. Për suitcase, e kuptoj, Why, bro? I can't use all of them, you know? So yeah, yeah, yeah. Yeah. We need another list here or here. We need to scroll on emotes. To use all of them. Yeah, but do you remember all times only 5 emotes? Yeah. Gjena të mirë. Ta shikallim këta ke makinat, ke mire të rama. Mon ta e po gansat i ka kretë gjitha ma më rëpë shtjipe. Da në gjojnë re. I qoka makës pa papë që i ka i rëzik shumë gjitha. Ate, mjet një ndryshk. Lasa nejtë, sa mjet e mazano. Bro, this is Elite S5. Yeah, this old here. Mjet e të rona, motore, gjonat. Mjet e të në gjonat. Sa pas ka më dhe. Ba. Me të laren që shumë të gjonat mjet i rona. Atere, gjena këtu blalishe, pas sashti një për të kushtë të nesë. I kalim to. Gjena këtu masane këtë gjonat, shuvajle, shtë në kshajt. Sa mi pas. Masane, kush... Kush përdor makina zama të lujt për nese? Po këto i tërgohon atë zama? Po i tërgohon. Loot box. Jo, pet backpack. Qonda. This is old? Elite PS1. Oh. This is closer to this one, bro. Let me check. Yeah, the pink one. Yeah, this one. All the Portuguese are wearing the pink one. But this one appeared after Elite One. Yeah, yeah, I know, but I remember this was in Diamond Reality. Yeah, I had this bunny. Yeah, it was, you know, when you spin and it was something legendary. Yeah. And
It was this backpack. Oh, this was Elite Pass backpack. He's a top gamer, you know. Yeah. The pre-order on this Battle Pass was nice. You know, that backpack with red... I don't remember, bro. I was not playing that time. okay. It was a nice backpack on pre-order. I didn't take it. Now I regret a little bit, but it's okay. Hai de la Google to zaman account de si tip că accountul e ca tu si tip muzeu zaman mai avem si si tip colecțione rob de si tip si metafona bur si muzei vede ma zaman fu de tu șef o a tu așa mă tu wa kjo çanta vă fam tu ăst kjo pe șam kjo vede pasul tău ose kjo pe șam în zona vetră mă dar zona ce ce te fam Black Wings yeah. Tu gjona, të alim pak shudesh pjesë të anë. Kjo ka shi në Demon Real, prap. Të gjona shumë. Masë në njëmë të gjona shumë, të gjona pap pap pap. Pap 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 pap. Kështë gjona shumë, që është kjo? Kështë gjona shumë vogla, kjo ka shi me top up. Se ma e mena, qa me moje kam o dek me rëshi, me moje. Ta fal zode. Masa ne i ten. Po gjem. La casa de papel. Ja, jo na uqen do ishin. White wings, black wings, gjyrat kushe, dzeza. Masa ne i ten kshu gjona të vogla. Kshu gjona të nisen. Këto. Basa ne shkëm të loot boxi. Op. Bro, why you use this, bro? I like it. Okay, okay. Kajima, I only use what I like. Yeah, I know, bro. You only take what you like. Chad, me pak fjall chad I doj rako zama. Tashi. Po kjo ma. Atere, shkojm pak këto. Këto skandal shumë gjona se kjo është. This is new, bro. So, we don't need that. Oh, this is old, bro. This is Elite Pass 1. Elite Pass 3. 3? That's Elite Pass, yes. This is, I like this one, bro. This is so... Yeah, it's the most beautiful surfboard on the game. Yeah. Masa name better in at the yet. Can I say not be that name, but sim to hear feel up to check out. Good setup, watch your shop map here. So do you know if you need to see if you have a Ati e këtan da kasa këtu dhe papel. Oh, this are all two, bro. Yes, Elite 4. And up them you have Elite 2, 1. These are cooler too, bro, and I know. Put this one. 7. 7. Elite 7. Yeah. Qa ka t'je na i gjatë vjetër t'me do? Na i gjatë vjetër, s'ka mo gjë. Kjo vjetër në duhet është. Ne si kalim këshu vjetër pap, se s'... Sa shumë pas ka me do? Parashutët, Like your logo, bro, si logo e vetë. Yes. Ka shi ka në gjatë vjetër, në gjatë vjetër. Ka parashutët vjetër këtë pas? Bro, can you tell me which is the oldest parachute? I can tell you which is the rare one. The scroll rare. Up. Okay. Scroll up. The green one. No. Back. Down. Down. Green. On rare parachutes. Rare. The green one. This one. Yes, this is the rarest parachute on Europe server. That synth. Ooh. This was with a code. And it appeared before Elite Pass 1, I think. Uh-huh. Și ce parașută și cam da. Da, putem ce mă spune. Thot ce kjo është mărere, a ca i gori. This one also, 6 month anniversary. Nese, mă rog me këtë pjesën tu pins këta në gjona që kanë dalë treja, this are new bro, so we don't need... We are not interested on this. Yeah. So, oh, kena këtë e majhë vetëm kreatorat, e mëha këtë e kanon, njëse. This one is old, this one is the past, kjo, old, prap,
Gjana atë bukra, gjana atë mirë. Ba ba ba, sa gjana pas ka mirë. Pas ka marrë këtë abët se që dhe alfabet bro. Alfabet dhe brema. Ju që s'njim një alfabetin, majnë një screenshot du. Kap një screenshot e ma sa ne bëjnë me vete abët se që dhe dhe e në fëgjim. I saw all of them when they first appeared in the game. Yeah, they came back again, bro. Yeah. They are in the store now, but they are... Yes, oh, this is a little pass. One? Five. One. Well, this is the top gamer. Why you don't use the old, bro? Old banners. I use the creator one. Yeah. I was using the avatar from Elite Pass 3. This is that's skulking on the left. If you see, yeah, I was using this with banner from Elite 1. But this avatar are getting too many characters, bro. There, you know. Yes, but there are in Romania, in my country, people that try to copy my name. Yeah. That's cool, bro. But it's losing. The value of this, you know, it's not. Yeah, I know. Because too many creators are getting this. But this is hard to get, bro. Or this. No, it's impossible to get. Yeah. By account. Yeah. Atë, shkojmë duke banerat. Shumë ke banerat, atëherë ku e lëm këtu, e lëm këtu pjesa e banerave. Që kemi tjere këtu. Tënë gjona më sanë e... Opta, tjesht... Ka një gjona të vjetër këtu, pas... Mund t'i kena kalu, opta. Tjesht që t'ju kapësi një dhama, më e pëshvije. E pjesë i tha këtë bodi, ma e tha këtë banin, tha se... Më kopje në emë në dhama, më kopje në emë. Kopje në emë, se kopje tjetër emë në vejemë në këti përshemë, pap, me marë like up. So many, bro, so many. I have here the first banners from ranked. But they are a little bit. Yeah, you need to scroll. Yeah. Can you tell me? Yeah, scroll. It's season 16 now. Go. Yeah, oh boy, I know. I need season 8, 7. 5. Ooh. Copos season 3 and season 2 up. Look, season 2. So basic, bro. That first time I've seen. Yeah. I was diamond all the seasons, but I said, I was bored and I didn't want to play for heroic. Yeah, but. If someone see you with this banner, they don't know. Yeah, I know. They don't know what banner is this. They don't know this is so old, you know. I know. New players, I don't think they have never seen this before. So yeah. We finished with banners. Tash the food not weapons. Po na qikja weapons me kohë të kështë e zama. A, ka falë zodi. E një, një. Ta shtjo quna, do shkëm ke weapons. Sjene këtu live dhe përse shprendit e weapons, pap. Do shkëm ke evogans i fillim. Evogans e din që i ka krejta tana zama tana. Ka ve qik, max tu. Një. Dy. Tre. O zema, vetëm këta sa bëjnë o zema, vetëm këta shkojnë. Sa mund shkojnë ta më dhe, a shkojnë një 10 mjerësh o zema, a? Se dirë. Ta pysim bëllësajnë, how much do you think they cost? Out of them. The evos? Yeah. 40,000 diamonds. I mean, the price. All, price? I don't know. Sa dje, kur se dje cilë dhema, sa dje, nese, no problem, bo, so futna këtu besoj se ka gjonat mira, gjonat buka. Futna pak të makadra njëshë. Shkëm këto zama, shohi makadra njëshat, pyj, ta e plaka zama, ha? Sa shumë kam, ja s'pa sa shumë, bo nese. Ta gjonat tje e këshin, masa ne, uj, pasur, ta falë zori.
22 më ka dar nishëm, dhe ma qa preti, a kërna sa nej, pasë në kët. Kur doli kjo zama, ai shqit jashtë loja kët. Apo jo. Bro, this at the time was, you know? Yeah, this was the best AK. Yeah, the best. When this came out, this wasn't used so this much. This and the red one, the AK from Incubator, you know? Oh, yeah, yeah, yeah. This was the best AKs. Do you have any Titan Scar, bro? Yes, or let us see. Let us do see. You want to see something? Go to M4. MP4? No, M4. M4A1. Yeah. And scroll to the red skins. The red. Scroll, scroll. No, scroll, scroll, bro. Look there. First blue. No, no, no. Blue I mean red. The other part, scroll. Where, bro? Dead skin, bro. This. Dead skin. This you one. Know this skin? No. This is the first skin. This doesn't have anything, bro. Yes, but it's the oldest. This is the first skin of the guns, bro. Yeah. What? But why you didn't tell me, bro? I told you now. I didn't know what you were saying there. I was speaking Albanian, bro, saying Potosha. Yeah, I know. I was saying there are too many and babab and no. Ah, okay. I have one M4, AWM and Glock. The first skins. Tell me later, bro, for the older skins. When okay, I no problem. Go here. Ozama, të shi kjo thot që kjo është arma e par me skin e bag në lojnë, fërfire, farfare, më në Free Fire, ozama, kjo është arma e par që ka dalë atëhere me skin. Po nuk ka asë i gjanë, së shëtë, ozama, e par shëtë, që është kjo më bag? A, ka më në fagirë, po, është ma e vjetra, ma e forta. Pyta e, pja, ozama, ha? Qa ka bërë teknologjia? Më në, aja ishte ma e vjetra, ozama, ma e vjetra, pa asë i gjanë, veç skin, dhe më thonë, e para fare. Ta falë të se odi. Unë për shumë unë hera parë që a shofë me rëpë shqie në jo hera parë se besoj së kodinium. This is all too bro or not? No, no. Yes. Ashtë dhe më pak për të... Tell. Okay, tell me, when I go to older ones, tell me bro. Masë anë yeah. I kene ato gjonat tu, i thashë që kërë shkëjët vjetër të regoni. Akord? Të në gjonat vogla, 17 skara, uhu. Titan amigo, 2 titana. Kanë këta kanë qenë, kanë e vetë kanë basin, kanë vetë bërë namën e dhe, dhe me këtë skarën me zama më rëpështi. Keme dhe këtë karën këtu, këtë skarën se më nga trova më bërë një halal. Keme të sejtë këtë një, të këtu. Që në tenë të masën e gjana që në gjana bugës në të zishme. Masën kemi, groza, fast top, s'kena që dungë, si përder kush. Groza, bro, at the time was only in drops, you know? You remember? But now it's also on drop. It's not on the ground? No, bro. I'm saying like I'm a new player, you know, but at the time, bro, it was very, you know. It was Groza, M249, and I think that these were all the guns in drops. On the yeah. And AWM. Pop, the only guns in drops. And the launcher. The launcher, no, bro, the launcher. I mean, first. The launcher was added later. Yeah. It was on the ground first. The launcher. Ky famosi zona dhe qimë dhe dike post. Sa me mene, sa i cere si qimë. Ta shi famosis, se për dërgush me dytë në telefon famos është vajdesht. Në kompjuta hajtë ma. Nise. Kena e dëzëm e teta këtu vetëm only one inkubator, bro. What? Only one. Incubator. I took the best one. Yeah. Why should I spend diamond for useful skins? Yeah. You're right about this. Masa ne janë 94, paska shumë, paska këtë në zema, paska marë. Masa ne plazma, zama, ka plazma këtu vajdesh, plazma të si qdo. Krono, qëndër rrishit. Parafal teknisë, s'ka qitë tojë, nuk ka qitë. Nese, kse kësë, 12 copë, sa dush, bro. Shkëm tu së vë desh, ta bërë, ten arm 3 a zama të i ka qitë doja. Shim plumësha, 7 copë, sa dush, në 6 djeta. Inkubatorit, që t'i ka gjithë të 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 gjithë të
Bro. Yeah, from should I show this in lobby? It's too big. It's, yeah, that's the reason why I say it. MP5, 17, s-a dus pasca pe asta. Uita, fărțoare. Nu, no, n-ai pasă nici de părdoși, de părdoși că e da, bă. Nese. MP5, pasca mă cât, bro. A new MP I have quite a rare skin. Here. The, it's a red one. No, on UMP. This one. UMP, bro. Ah, UMP. The red one. This yeah, one. That one. This is old. Yeah, it was the third top-up, I think, in the game. Thought of top-up in 3, I'm going to see you three top-up at here, you top-up in 3. The third top-up, bro. Yeah, something like that. One of the first top-ups. Yeah, yeah. How many diamonds? I don't know, bro. 100, I think? 100. Și-n diamante, bă, mă, că dă-mă, veci, mă, în cușe. Și e galeu vet bode, și e galeu, pas că i ga fund în gjurt kusha të ozama. Nëse kemi vësë sot mas anaj. Ta falë sot edhe. Më për 20 tat. Pas ka marrë kreta këto që kanë pasin një gubator edhe. Vëq, anë pas ka marrë dhe këtë. Vëq këto të bëjnë sa. Sa i dasëm ozama, sa me marru i dasëm. Nëse, vazhdim të pap pap pap. Să zicem la 2 de acțiuni. Până în 10. Caut să zicem la acțiuni. Nesă, vedem să gât pas mă 10. Stu, kjo është armăre, să se ca qitë shumë skine. Tom Songu po ashtu. Kjo është një. Nesă. That is better. Yeah, yeah. Because he has this has magazine. Why you need magazine? Vectora s'ka se s'ka se ka qit loja. Masa ne këtu këtu. Këtu ke shotgun-a i pas ka marrë këto dhamë. 1, 2, 3. Tirë t'i galon se s'ka qit do. Shotgun-i me flak. Nuk i ka qenë kone vetë mi ka pasin. Tire si këshme dhe. Masa ne ca gjema t'i rekshme. S'pas. Shotgun dysh. Bo. How many did you spend for this, bro? 700 diamonds. 700? Yes. I was lucky. 7000. Oh, 7500. 7000. Okay, bro, that's... 7000 diamonds, I thought. I must have done. I need to do more gas snipers, but do you use... Do you prefer snipers, bro? What? Snipers, do you use... Snipers? Yes, I like. Because we are PC players, but we need to use snipers. Yes. Here I have a rare skin. This? No, no, the last one, I think. Yes, the last one. This one? No, bro! Kjo thotë ozama është skin i vjetër, that. So, snipers was in the game when the game was launched, you know? Yes. Yes, I think. Ja dhe kemi dhe kartun, kar 98. Kar 98 kjo, është temi armas, mos ma kishë kuptoni më përnë. A dhe kemi dhe këtu, dytë sopë, se dypë që s'pas ka marrë shumë, për njësi pistoletat, e shkën këtu, papap, Desert Eagle, me tret sopë, të një pas, të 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 që janë gjenat vogla masa me. Do you have anything rare here, bro? Gon Glock. G18. The last one. This one. Yes. This is rare, bro. This is old. Yes. They appeared on... these skins were on loot crates on shop. Yeah. Oshtë të vjyre sot ka dalë atëherë, oza më nkone shirë për sot në store. Pa falë sot. So basic, bro. Atëherë, thik. Kena t'i gona këtu me shalqime gjona në 18 sop. Do we have any old pen? No, s'kena. No, they're not old pants. Parang, this... Where is the old parang? Bro, this was old, do you remember? I have two. Scroll. Two? Oh! You passed the deal, Zamra!
The gold one is rare now. It looks like this one. No, like the this one, and it's gold. It's rare now. But I have two, so I can still consider it's rare, you know? Yeah, bro, that's so rare. E ca de două ani mai ca pas mai și rate, mai rap și ca dacă am nu ca, deci cât te sit. Oh, pe se calum cădă. Calum button. Oh, this is rare, bro. This is Elite Pass. Elite Pass number 3. Elite Pass. Ah, this Pokio. But this, bro, can you explain about this? It was on an event. Event. Not so old. Yeah. Katana, știu că Katana. Tati, pasă să dușă, pămese, din la tine, din bucă, reușită. The last one. This is rare. This was pre-order. Yeah. And people didn't buy it because the katana doesn't have effects, you know? Oh, didn't have flames or something like this, you know? Yeah. So basic, bro, you know, which only but looks nice. Only color. Yeah, it's rare. It's rare, bro, because you can find this anywhere. Only old players. Think at two, bro. Why you don't have this with skin, bro? Because we don't have. They will bring a skin on it. You know how it will look like? No, bro. A flip flop. Flip flop. Never mind, but who used this knife to kill people? It's no good one. For Finnish people, you know. Yeah, when you go on the ground and you don't have what to shoot with. Yeah. Oh, Pascal just gusta. Pascal more all of them. Do you miss any no, of all? All. I have all. Kika, cât gusta zama, cât gusta și gândai. Să cât și gândai zama, să scăm și gândai. This is new, bro. You know, this is fist. Yeah. Ganau dat masanei cât să cam stin să scadare să și gen 26 țo bușu. Here bro, I think here are a lot of old grenades. I have all the grenades from the game. All of them, you don't miss. All grenades that appear. Ooh, Rosana, cu ce pagăde? Super. Elite Pass 7. Elite Pass 7. Ta fal să o demandat. Kjo Elite Pass. Diamond Royal, there's one so free. I don't remember this. I don't know. This was Perfect Dream. Do that. Atelier again, there's one too. Pesh. Check in the chat. Microphone. Do you have just granada? I'm all ready to wait. I'll go. Perzol. Këtë ka të lërë sot këtë dhe me, gjitha. Atëherë, marrë me ganatat, vazhdoj me Gloalet. But, what about Gloalet, bro? You have all of them? No. Only grenades. I like the grenades and I say from the beginning that I want to have all of them, so I like them. Yeah, I know. I understand. So, oh, this girl, this was pre-order. No, this was a rare skin. It was on roulette on first Halloween in 2018. Oh. But they bring it back on an event. Who is the rarest? You want to see the rarest? Yeah. Tell me. It's a bunker. Wait, scroll. Bro, it's okay. No, that direction. Okay, scroll. Scroll, bro. This one. The white one, yeah, this is. But I remember this. Pre-order. Yeah, this is Elite Pass, but on Bomb Squad. Yeah, I think this was the first one or no? I think it was the first Gluer skin. Yeah. This was the first one. This is the first Gluer on the game. Masane Dolan to tier. Masa, këtë kena, këtë kjo është, njësë valjështë. Crossbow, launcher, ta gjonë akshu, i ka, upto, i ka, sa me një pas. Këto, never use those. I think we finished with guns. Yes. So much. Lodhje, si thonë lodhje më dakë. Bro, do we have anything else to review?
Check my glory on clan. Glory, okay, how do you some? You never leave this guild. I made this guild from the beginning. And you never lived this guild? No, I just changed the name 2 times. Wow. Von, ky ka qysh ty në zemra që kanë këtë, qysh kanë së lëndë dashin kanë këtë guild, nuk ka dal fare për këtë guild më. Ta shohë mirë sa glory ka, sa thonë mund të ketë, mund të ketë. Sa mund të ketë nga, se di, ta shohë mirë. O, 178.000 zemra. E, më thuj pa kush ka ma shumë, ka ma shumë glory se që ka gjithë të nguilë të ta. Tja bëjmë kit skid, bro, should I kick all of them? No, bro. Queen leader, thot tu. Kit, nivel 70 qa zama. Shri gje. Bro, who is the next oldest player on your guild? Scroll down, scroll up. Up. A little. Scroll, he is online. Lepra, the fourth one. Lepra, I've seen this guy on Lepra the... and Alaxin would be the oldest. This one. But Lepra lost the account and I kicked him and then we... Oh, you kicked because he lost account and he got it again. He got but it again. we get it back, the account, and he entered again with that one. Yeah. Oh. I see. Yeah, that's so old, bro. Even the guild is the oldest one. We are on top 3 on glory. Let's see. On Europe. Kush even? Region leaderboard. Yeah. Veterans. TNT squad, these are Albanians, bro. And this one. Yeah, we will not pass them. We can't pass. We don't spend that much. TNT will always be the first one there. Yeah, this. I don't think someone can surpass them. It's good to see you. Top 3, bro. Ooh. Yeah, nice. Yeah. Bro, do you have any plans to leave the game to don't play it anymore? No, for the moment, no. No, bro. What do you think about my account, bro? I don't know your account. Only by looking, by no. What ID you have? 10? What, bro? 9. You have 9. ID with 9. Oh, to pa ID na zama, ma rap shpije. It's not bad, you know. Yeah, I know. We have ID with 9. I have with 8. You have it with? Yeah. Josh, should I get your cousin? Yeah, bro, this is my account, but I don't play too much. When you do YouTube and videos, you don't have too much time to play. Yeah, I know. Look, bro, you have Elite 1. Oh, bro, I'm almost Elite 1. Bun, am Elite Pasnish, oh, nigga. So bro, I think we finished. It was a lot of fun revealing your account. So I think we don't have anything else to reveal. I have also a lot of costumes on girls, but I don't know if you have time to present all of them. No, bro, I think bro, I'm gonna end the video right here. Do you have anything to say to your viewers, to the gnome, to make the how many likes to make on a video, like, so regularly? On my videos I get like 4k, 3k, 2k likes per video. Okay, I want 5k likes on this one. Osama, press me like a video, Osama, bitch, for bullseye.